Djegja e qendrës për regjistrimin e automjeteve në Zubin Potok në ora 1 pas mesnatë nuk ka qenë zjarr aksidental, por zjarr vënje e qëllimshme. Edhe në qendrën për regjistrimin e automjeteve në Zveçan janë hedhur nga dritarja brenda zyrës dy bombadore që fatmirësisht nuk kanë eksploduar. Hetimet policore do të zbardhin këto dy raste. Sulmet në Zubin Potok dhe Zveçan vinë pas deklaratave nxitëse në Beograd dhe mbështetjes së tyre për bllokimin e rrugëve që shpjejnë te pikat kufitare Jarinjë dhe Bërnjak. Serbia qartazi don ta militarizojë dhe ta eskalojë situatën. Po sjell deri afër kufirit të Republikës Kosovës edhe fluturakët e saj, si helikopter e avion të prodhimit rus. Në përmjet këtyre sulmeve e provokimeve, ku përdoren qytetarët Kosovës, Serbia provokon konflikt serios ndërkombëtar. Konflikt ky i cili rrezikon të marrë për masa edhe rajonale. Ftesës së Brukselit për bisedime, siç dihet, ne jemi përgjigjur pozitivisht. Kemi treguar gatishmërinë dhe interesimin tonë për dialog. Presidenti i Serbisë ka refuzuar dhe në vend të dialogut ka zgjedhur inkurajimin e grupeve kriminale në veri të Kosovës. Prandaj provokimet e tilla, pengesat e bllokadës e krijuara përfshirë edhe veprimet kriminale të sotme me elemente terroriste, janë të tilla sepse krimi, tensioni, frika, kontrabanda dhe kaosi ka qenë vetmja formë e mbijetesës për ta për këto dy dekada. Vendimi për targat, e ritheksojmë, nuk i drejtohet qytetarëve serb të Kosovës, dhe sa ata kanë të drejtën e plotë të pajisin me targat të përhershme të Republikës Kosovës. Ky vendim është mase barabart me atë që shteti i Serbisë aplikon ndaj qytetarëve të Kosovës për dy dekada. E për më keq, shteti serb nuk ka zbatuar asnjëherë as marrëveshjet e veta në kuadër të dialogut teknik për lëvizje të lirë. I ftojmë qytetarët në veri, pa dallim përkatësie kombëtare, pra serb, shqiptar, bosnjak e rom, që të mos friksohen nga veprimet kriminale dhe të respektojnë ligjet dhe të mos dirigjohen apo manipulohen nga ata të cilët mbijetojnë politikisht apo përfitojnë materialisht vetëm fal tensioneve. Të nderuar gazetar, para mendoni se çka do të ngjonte me pikat kufitare 1-31, sikur aty të mos ishte policia jonë speciale. Dy sulmet e sotme, njëri zjarrvënje e qëllimshme, tjetri fatmirësisht pa pasoja, janë dëshmi se kjo në fakt është synuar me pikat kufitare 1-31. E mbani mend se si të nesërmën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, në shkurt të vitit 2008, u patën ndjekur ndërtesat në Bërnjak dhe Jarinjë. Tash, kur vendosëm reciprocitetin me targat automjeteve, kanë bllokuar rrugën jo vetëm me kamion, po edhe me buldozer. Ata buldozer do të rënonin kufirin, po të mos ishin njësitë speciale të policisë. Pra, sot u vërtetua se ne kemi pika kufitare, sepse kemi njësite speciale të policisë në ato pika kufitare. Njësitë tona speciale edhe po i mbrojnë pikat kufitare, edhe policët kufitar në ato pika. Asnjë incident në asnjë pikë kufitare në ditën e 6 të zbatimit të vendimit të qeverisë së Republikës Kosovës. Pra aty ku ka polici të Kosovës, nuk ka incident. Aty ku nuk ka pas policitë Kosovës, ka rrezik për incidente, e një i tillë edhe ndodhi edhe më keq se incident, pra një akt kriminal me elemente terroriste në qendrën për regjistrimin e automjeteve në Zubin Potok. 6 ditë zbatim të masës e të vendimit qeverisë, asnjë incident në asnjë pikë kufitare. Pse? Sepse ka pasur policë të Kosovës. Ku ka policë të Kosovës, ka siguri dhe nuk ka incidente. Ku ka policë të Kosovës, ka leje qarkullimi dhe ka garancion të qarkullimit të lirë.
dhjetra mijëra qytetarë kanë ardhur nga territori i Serbisë në Republikën e Kosovës. Dhe mbi 9000 targa të përkohshme janë dhënë deri më tani. Duket që këtu e kanë hallin zjarrvënësit nga Beogradi. Ata që e dogjen qendrën e regjistrimit në Zubin Potok dhe deshën njësoj edhe në Zveçan, pikrisht donin që të mos kenë ku të pajisen qytetarët serb me targa të Kosovës. Të nderuar gazetar, e dashur qytetar, kur s'ka qenë më i lartë morali i pjesëtarëve të policisë të Kosovës, e profesionalizmi i tyre është i shkëlqyer, korrektësia e tyre maksimale. Unë ju falenderohem të gjitha tyre dhe se cilit për tyre nga zemra për punën e angazhimin që përbojnë. E gjithë Kosova dhe mbarë populli duhet të mbështesin policinë e Kosovës. Ne të gjithë jemi të Republikës e për shtetin tonë, por as kush sikur ata, e posaçërisht sikur ata policë që ndodhen në veri të Ibrit, deri tek pikat kufitare 1 dhe 31. Andaj, juftoj të gjithve, leti përkrahim e leti duam ata që kaq shumë po e duan Kosovën tonë të dashur. Leti falenderojm bashk të gjithë e leti jemi mirënjohës bashk të gjithve.